E në vazhdim do të lidhemi drejt për drejt me kolegun ton nga dojqevele me Barit Sani, me cilin do të flasim për lirin e shtypit, e përmendëm edhe në hyrjet programit të mëgjesi, që një pjesë të madhë programit të mëgjesi, ja kemi kushtuar pikrisht punës, që e bëjmë ne edhe bëjmë kolegët ta. Mirë mëgjesi, gutë morgën, Barit. Mirë mëgjesi, Barit. Mirë mëgjesi, përshëndetje, gutë morgën nga bonë. Eh, Bari, pra, sigurisht do të fokusohme të, të kjo tim që është jashtë e rëndësishme edhe shënohet në gjithë botë. Po, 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 po më thuj. Agrem, falë se, se nuk dëgjoha mirë për në fillim, dëmë thënë më leo, në fillim të uroj fitër bajramin të gjithë shikuesve tanë dhe të uroj të gjitha mi, të mirat besimtarve të fejës islame, sepse është një fejës vërtet e madhe. Atëherë po punonim pak të kjo ti me, me, me që ime edhe në kuadrë të ditve të festës e Bajramit të fitër baj, Bajramit. Si shë nuar kjo feste mërgjimtarë të tanë atje se edhim që një pjesë e tyra ta që kanë pas mundësi i kanë lidhë përshimet edhe kanë ardhë, kanë festu me familjet e ty në Kosovë, po shumë kanë betë atje edhe sigurisht e kanë shë paka shumë me këtu tradita tona edhe atje. Urime, urime zimtë, për qështë për këj sfatin i dojqe edhe për këj bashkat dhe të arë Shumë për shumë. Edhe më ndëja, ka në reagim të institucionët për të? është më vërtet që shumë kanë ardhur atje, por edhe shumë kanë betur këtu. Është, është pra, fitër Bajrami është shënuar në shumë gjemi, ku luten edhe besimtarët shqiptarë, por në veçantitik familjet e mërgëntarëve tanë të fejës islame. Feja islame ka herë uh, agron dhe flënës janë pranuar pra në Gjermani edhe zyrtarisht si pjesë e shoqërisë këtushme. Në veçanti në 15 vitet e fundit është kushtuar një rëndësi shumë, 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 shumë më e madhe fejës islame dhe shtrirë e sësaj në Gjermani, pastaj kultivimit të vlerave të kësaj feje dhe trajtimit të elementeve të dëmshme fetare për shqoqërin dhe shtetin. Si protestën e Fitër Bajramit Agron e ka uruar dje dhe presidenti Gjerman Frank Walter Steinmeier, i cili tha se kjo fest i takon bashkjetesis në Gjermani, ajo ndërlijet muslimanet me por edhe besimtarët të kësaj feje me njerëzit e besime të tjera në Gjermani, si dhe njerëzit që nuk besojnë fare në Zotë. Steinmeier në veçanti i foli, por kohën e pandemis dhe për sfidat që kemi kaluar pra së bashku të gjithë ne dhe falenderoj mëslimanët për bashkëveprim në respektimin e regullave të repta në kohë pandemija. E tha se gëjkëzohet shumë që në këtë fest të bajramit mund të mblidhen pra më shumë familjar dhe njerëz të besimtar të fesë e një kosish falenderoj shoqata dhe organizatat muslimane për kontributin që po japin në ndihmë në refugjatëve ndaj uk nga Ukraina sepse kjo luftë brutale dhe kjo agresion në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare e prek në fakt dhe tmerron secilin prej nesh. Pra, mund të them vërtet se i është kushtuar një vëmendje edhe nga institucionat e shtetit sepse ka pasur urime edhe nga persona dhe institucionet e tjera, por të mos përmend të gjitha është të vërtet, bare, pra kjo luft, po të meron se cilin prej nesh. Me, me, me sfidat e kësaj lufte edhe luftërave të tjera që ndodhin në përbot, e, naturisht se përbalen edhe gazetartë në, në nëmbar botën. Si po shënohet në Gjermani dita ndërkomtare e lirisë shtypetë? Plan sa i përket luftës në Ukrainë më vjen jashtë zakonisht mirë që edhe Kosova është bërë pjesë jo vetëm e dënimit të ashpër të agresionit rus në Ukrainë, por është bërë edhe pjesë e ndihmës konkrete për Ukrainën se të duke ofruar pra ndihmë dhe mbështetje për ta, por edhe për gazetarët nga ky vend, pavarësisht se në opinion ka kritika që Ukraina nuk e ka njohur shtetin e Kosovës e tjerë e tjerë. Pra, është vërtet e mirë që institucionet e shtetit ofrojnë mbështetje edhe për shtetasit e një vendi që nuk e ka njohur Kosovën, e kjo për shtatet jashtëzakonisht mirë, edhe me vlerat e sakrificës dhe solidaritetit, humanizmit dhe njerëzisë, pavarësisht se cilës fe apo shtet i përkasi njerëzit në nevoj. Sa i përket e lirisë shtypit në Gjermani po shënohen me shumë respekt kjo ditë, sepse gazetarët sot, por edhe këto vitët e fundit janë përbalur, jo vetë me sfidat e profesionit, por edhe me dhunën e atyre që kundërshtojnë fjallin e lirë në Berlin, do të paracitin sot pra edhe zyrtarisht raporti organizatës reporterët pa kufi për gjindjen e medjave dhe gazetarëve në botë, por pjesë të publikuara të këti raporti tani më janë bërë të publike pra dhe shihet se gazetarët vërtet po përbalen me rëzicjet të shumëta në shumë zona në veçantit të luftës, por edhe në vendet diktatoriale dhe autokratike. Mirë bari, para se të merimi pak më shumë me detaje, me raportin e reporterve pak u fi, do dhe të fokusoshim të diska tjetër, të ajo se si është reguluar puna e gazetarve Ukrajinas edhe Rusë që jetojnë, ose janë në Gjermani, se vse edhim që ata përpërbadhen me rëzishem të ndryshme për jetën e tyre, apo jo? Agra mbje mija që po është rëngë të pyet, dhe me këtë rast më duhet të lafdroj organizatët e gazetarëve dhe institucionet në Kosovë, sepse reporterët pak u kërkojnë ate që Kosova ka ofruar para disa muaj shoset më mirë tem pas fillimit të luftës që të ofruat pra mbështetje më e që ndruashme për gazetarët e ikun nga Ukrajina. Reporterët pak u kërkojnë që të përshpejtohen procedurat e zgjidhe së problemeve të gazetarve nga Ukrajina, por edhe nga Rusia që vinë pra në Gjermani dhe që atyre të vepron kushtet e domosdoshme për punë. Përfaqësuesi i reporterëve pa kufi Christian Mir pohon se Gjermania duhet të veprojë më një herë dhe të mos presë pra ndonjë zgjidhje në nivelin e Bashkimit Evropian për shkak se kjo mund të vonojë ne e dimë që në Bashkimin Evropian disa gjëra vonojnë ndonjëherë më tepër se sa që është e nevojshme. Mir kërkon që një mbështetje e veçantë të ofrohet edhe gazetarëve rusë që duan të merren me gazetari të Mirfield. Ai kërkon që të zgjidhen pra sa më parë problemet e tyre me viza dhe që në Gjermani të hapen edhe redaksi të medjave rusët të cilat duan të raportojnë dhe të shkruajnë në mënyrë të lirë dhe të pavarur si asë mirë. Shumë gazetarë dhe media rusë duan të zhvendosen dhe të vinë në Gjermani për të pasur pra kushte për të raportuar si të lira dhe si gazetarë të pavarur. Pre filimit të luftës, agron, edhe gazetarë të rusë po përbalen me represionet dhe kërcenimet të rënda, sepse me ligjin e rirus, ata mund të dënohen dhe me burg deri në 15 vjetë me shpjegimin se po përhapin gjoja informacionet të gabuara. Them drejtën ky ligj ma kujton pak edhe kohën e luftës në Kosovë kur Serbia pati nxjerrë një ligj të njëtë. Por si të qoftë, informacionet të gabuara janë të gjitha ato të cilat nuk i përshtaten Putinit dhe makinerisë të tij të luftës e kjo ka bërë që shumë media ruse pra të bllokohen dhe të mbyllin punën e tyre dhe shumë prej tyre po kërkojnë ndihmë. Pra, më vjen mirë më në fakt që e shtrova këtë pyetje sepse është një çështje shumë rëndësishme. Mirë, bari mund të flasim, apo mund të me si në thuash më konkretisht se si përshkruat në përgjithsi gjendja e gazetarve, e gazetaris në përgjithsi në këtë raport të organizatës reporters on e grenze. Thuat kështu më duke gjermanisht? On e grenze? Pa kofi? Vëshmë... Vëtë mos ja thuaj agronin, se pas taj nuk e kuptu për shra për kasë. Nëjësë. E mësonë ndërkohë. E ka e ka mësuar, e ka mësuar shumë. Po ju shtë kam mësuar bari, në reportet pa kufi, çfarë gazetarë... ta them? Shit, ta përkthejmë ne <laughs> Bravo. E a është a... gazetarëve është përkeqësuar në shumë vende të botës, për fat të keq më duhet të them. Reporterët raportohet se brenda një viti janë vrarë në botë nëse nuk gaboj 27 gazetarë, ndërsa janë arrestuar, sulmuar, e ke shtrajtuar me mirat të tjerë dhe ne jemi ata që duhet të kushtojmë shumë dhe mëndje këtyre gjërave, sepse dhe ne jemi përbalur apo përbalim që do ditë me sfidat të, të, të shumë ta. Gjendje me lirin e shtypit është përkejcuar në veçantin në zonat e përfshira nga lufta, në shtetet diktatoriale dhe autokratike, pra, por gjendje është përkejcuar edhe në Gjermani, e cila në këtë list të anë 16 që do të thotë tre vende më keq se para një viti. Kjo më së shumti ka të bëjë për shkak të sulmeve kundër gazetarëve gjatë protestave kundër masave kufizuese në kohën e pandemisë. Reporterët pa kufi bëjnë holmtimin e gjendjes së lirisë së shtypit në re, në 180 vende të botës. E para për galeria e shtypit është prap. Norvegjia, që le ka qenë edhe një vit më parë në këtë vend. Në përgjësi, vendet Skandinave janë ndër vendet e para. Rusia renditet në vendin 155, pra së Zimbabwe, Sudanit e Libis. Ndërsa, thuhet se në Ukrajin, vetëm në dy muajt e fundit janë vrarë, apo pragosur të pakte njëzet gazetar. Kina është në vendin 175, ndërsa Korea e Veriut zë vendin e fundit, pra të 180. Djetin. Sa i përket Kosovës, ajo ka gjendjen e dytë më të mirë në Balkanin përëndimor dhe renditet në vendin 61. Nëse më kujtohot mirë, para një viti ka qenë në vendin 78, që do të thotë se Kosova është përmirësuar pra për 16, apo 17 vendes, apo i bjenë. Më mirë është vetëm Macedonia e Veriut në vendin e 57, ndërsa Shqipëria është më së keqi në Ballkanin Perëndimor në vendin 103. Shumë më keq se Kosova është edhe Serbia në vendin 79 e Mali i Zi është në vendin e 63. Pra kjo është renditja ndërsa ju besoj se sot dhe në ditët në vijim do t'i kushtoni më shumë vëmendje kësaj çështje sepse ka të bëjë drejt për drejtë edhe me profesionin tonë. Vecë pas pak i kemi edhe dy biseda, dy diskutime mbi këtë temë, sepse është vërtet një temë për, për cilën duhet të diskutohet shumë a shumë, edhe më ndejojsh të diskutohet, po edhe të punohet në mënyrë që të ketë sa ma shumë liri për, për median, për shtypin. Po, si më thonë, si kur ështëtarë që jam, beti më rakë, si thuj, ajo në Gjermaneshtë, bari? Reportën sonë në Grenze. <laughs> ta ta, ta dëgjë këj bari, ju <laughs> të thuj, bari? Reporter One Grenze, uh, flënza ka thënë shumë mirë. A e ka thënë shumë mirë? Se du Mu më të ngëvej si ukrajnisht me thënë drejtë, po ne i se sënë këtë. Në një vizit që kemi pas në Gjermani, <hazionis> <hazionis> mbështetur nga ambasada Gjermani këtu në Kosovë, kemi qenë vizitë dhe tek organizata, e <hazionis> për e kam memorizu. Ok, a. E me pasinë në dhurik shaldit, a. Shumë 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 është një organizatë shumë e vlerësua, në fakt, pa ndaj edhe po i kushtojmë ka shumë vëmendje. Mm, mm. Nejse. Bare, e di që Liris së shtypit i kushtoni vëmendje shumë edhe ju në Dojqevele, normalisht edhe ju rasisht duke që një media ka që prestigjose Dojqevele. Si shënohet sëtë për shumë këtë ditë, që farë aktivitete, që farë në gjarë e shkuatje? Pa tjetër, agronë që i kushtojmë shumë vëmendje dhe prej disa vite shdoj që vele ndane dhe një shpërblim të posaqën për gazetarët që angazhohën shumë për lirin e shtypit me titullin, po e them anglisht sepse e kupton, freedom of speech. Pra, këtë vit, këtë shmimi është ndarë gazetarëve Johen Maluletka i cili bashpunon me shumë agjensi dhe organizatat, si dhe gazetarit të asoshjetet pres, në Tyso Chernov. Pra, të dy gazetarët kanë qenë në Mariupol të Ukrainës në kohën e fillimit të invazionit rus me 24 shkurt dhe kanë raportuar për gjendjen e mjerueshme në këtë vend të rrethuar dhe shkatruar nga forcat ruse ku janë vrarë edhe mijëra civilë të shohur pra se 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 janë vrarë të shumë. Chernov dhe Maluletka na kanë njoftuar me pamje të tmerrshme të, të vrasjeve, luftimeve dhe shkatrimeve, si dhe me përpjekjet e mjekëve për të shpëtuar njerëz në këtë qytet tani më gati fantazm, më, më, më duhet të them. Për fat të mirë, ata të dy kanë mundur pra të largohen nga Mariupol me 15 mars dhe më pas kanë rrëfyer për gjendjen në këtë vend. Ndërsa për angazhimin dhe punën e tyre ata pra janë nderuar tani edhe nga Deutsche Welle me çmimin Freedom of Speech. Mirë shumë bari, falëmdirë shumë për këtë komunikim, bari edhe për informacionën që ndove sot me ne. E do të jemi sigurisht në kontakt të prandën, të prandën shihemi me një temë tjetër. Falemderit, e shte knasi si gjithmonë, miro të prandë. Për nej, falemderit shumë. Falemderit, miro dhe gjofshem i rame të tjera, e një ditë të mbarë.